Bo, bo, bo. Çun i ri, mër, çun i ri, si vdiq, mër. Si vdiq, mër, çun i ri, 58 vjeç, mër. Si vdiq, mër, si vdiq. Po merr njerëz të ri, po merr kjo tokë, mër, njerëz të ri, po marr kjo tokë, mër, qa bohet, mër, qa bohet, mër, qa bohet, po vdesin njerëz të ri. Nuk e di ku do na varrosi, nuk e dim. Nuk e dim, janë mush varrezat, full janë mush. Nuk ka më vene, mër njerëz, nuk ka më vene ku me u varros njerëzit, mër, do na djegin, mër, do na djegin që atë dite, por vjen shkova sot atje. Do na bëjnë sapun. O e shkova sot atje, re. Qafsha fmit. Shkova sot atje, unë shoh për vlla. Tu hap veni, për çfarë hap veni? E ka zonë njoni këtë veni, tha. Se është janë ditët e funit, tha që marone i. Po pse vlla ka vdek? Jo, tha, thjesht e ka zonë venin, e ka venin e vet, tha. Qa thu, shof tjetrin unë, po ti, kam babin, tha keq, pse? Është tu vdek, babi, tha dhe kam zonë ven. Shkoj atje una, mo lartë, tjetri tu myll gardhin, që tu bo, mi thash, pse myll gardhin? Po erdhi shteti, tha, ta shes gardhin, tha, tokën. Po ti që desh atje lart je? Po edhe unë me zonë venin tim, vëlla. Po ti që desh atje, tha. Po edhe unë shok me zonë venin Si përfundim me zonë e venin? Janë mush varrezat me të vdekmit. Nuk e di qa man kjo tokë. Do na djegin o njerëz, do na djegin ku do na çojnë, ku do na çojnë trupat. Do na varrosin kështu të gjallë, kështu në kom. Ku do na çojnë trupat. Nuk e di, nuk e Qa ke marrë? Mualebi? Nuk e di. Nuk e di, halli mollër. Do të mu pa kjo punë. Ika jer, ika se. Janë mush varreza. Po ti vdisi e por pastaj kërko varre, gjona. Të mi. Ike, iko. Qa ka ngjet këtë toka, zot na ruj, zot na ruj.